Opinioni shqiptar është njohur me dosjet. Kemi 3 rryma: drejtësia, opozita edhe pozita. Ndërkohë që pozita është në opozit me drejtësinë dhe në alarm. Opozita është në alarm pikërisht me vetveten dhe me opinionin sepse nuk ju ofron realitetin, alternativat edhe zgjidhjen, por me faktorin numër 2 që për mua është gabim strategjik, sepse ke dështuar në faktorin e parë ku vajte në zgjedhjet e vitit 2025 pikërisht me të njëjtin staf. Me të kesh gazmet të bardhin dhe stafin e tij përsëri në krahun e djathtë, nuk tregove se ke ndonjë pjekuri. Fatkeqësisht doktor, mendove orën biologjike, që të paktën këto 4 vjet të mundesh të garantosh pasuritë e familjes tënde. Ndërkohë që popullit ton i duhet zgjidhja dhe ajo vjen pikërisht vetëm nëse drejtësia dhe faktori ndërkombëtar do t'i japi drejtim duke publikuar dosjet që ka sigurisht një strategji të ngrofi opinionin që ne kot nuk po i dënojmë, sepse nga i popull militant ignorant, çfarë nuk mund të presësh, edhe pse Rama vret, pret, del pa brek. Ju rekomandon fëmijëve për zgjedhje, më shikoni mua si kam qenë nudo në vitin 2025. O më Shqipëri e mjera Shqipëri, dash Zoti Amerika na vëndor tek ty. Gjithë të mirat.